është një recet me pul, me kofsa pule, por edhe me pjesë tjetër të pulës, këdo që ju të keni në shtëpi, nuk është problem, dhe ka një shije aziatike. Kemi sjell sot diçka ndryshe, sepse duke qenë se gjithmonë në Multikuger kemi bërë gatime tradicionale, me zonjën Vjosa menduam dhe do vazhdojmë t'i bëjmë, po sot thash ta ndrojmë pak atë dorën, të bëjmë diçka ndryshe. Po. Pula është bazë që ne e përdorim gjithmonë dhe ka erëcel kajsie dhe salsoje. Edhe pakuj edhe krip, kaq, ka pak përbërës, por ka një shije shumë të veçantë. Do ta shohim deri në fund si recetë dhe do ta gatuajmë për 10 minuta në multikuker, pra të mbyllur. Do ta shohim. Në rregull. Ja ta provojmë një herë si bëhet. Fillimisht do të hapim kapakun që hapet duke shtypur butonin e kuq, që tashmë dhe e kemi mësuar, dhe do të gradojmë tenxherën në opsionin sote dhe do të japim start. Soteja që kjo multikuker, që ky multikuker ka, është për kavërdisje, pra mund të kavërdisni gjithçka. Në rastin ton sot do të kavërdisim kofshat e pulës, do të japim pak ngjyrë dhe do të hedhim vajin e ullirit për të bërë kavërdisjen. 2-3 lugë gjelle në fund të enës. Dhe që bëhet fjalë për një nga vajet më cilësor që kanë në të gjitha stendinat e supermarketeve. Pasi të marri atë ngrohjen për rreth 30 sekonda, 1 minutë, do të hedhim kofshat e pulës që do të japim pak ngjyrën e artë. Pasi kanë marrë ngjyrën e artë, 2-3 minuta nga secila anë, do të hedhim reçelin e kajsisë, por do të hedhim edhe salcën e sojës dhe ujnë. Në qovë se nuk ju gjëndet reçeli kajsis, mund të zëvëndsoni me pjeshke, sepse janë thuajse aty. Ne sot e kemi reçel kajsie dhe do të dali një shije fantastike, më besoni për këtë, sepse e kam provuar dhe është shumë e mirë. Duhet jetë edhe qanë? Duhet jetë këshu, jo kokorë, si prevede, e shtypur. Po, e shtypur. Po, dhe antrenohen duke menduar që kajsia është jo shumë e ëmbël, ka dhe atë si thartirën e vetë, më falë, qeni? Jo, jo. Dhe salca e sojës që është super e kripur. Të dyja së bashku, nëse gjindet raporti perfekt, nuk ka gjë më të shishme. Unë e kam provuar këtë recetë në një restoran kines në një nga udhëtimet e mia dhe e kam shijuar, e diskutova dhe me Gjeni. Prandaj tha dhe Gjeni me çdo lloj pjese, me gjoks pule. Po, bëhet me çfarë të kenë në shtëpi. Madje isha shumë skeptike se thash, po si do ta haun se isha e ftuar aty. Do të thonë që kjo smerr vesh, kjo tuaj 20 vjet përpara. Dhe po s'pëlqevi tha ajo me kesha ime, do ta haun. Mirë, ka thënë, nuk shkon dëm, do me thënë. E përsosur, me gjoks pule, me kajsi, me... Me salë soje edhe pak susam kisha jo atëhere. Edhe nuk kisha që për servire mund t'ja hedhësh edhe susam. Dhe është e vërtet. Dhe është një ndër recetat më të shishme që kam shijuar unë dhe njerë. Pra ndaj thash sot zonjën Vjosa të silim diçka ndryshe nga ato pilafi, gjela me mish, preshet që janë tani të sezonit, avash avash. Do t'i bëjmë edhe ato gjitha me radhë. Do t'i bërë preshet? Jo, jo, do t'i bëjmë pa tjetër preshet. Ku do shkojmë pa bërë preshet? A bëhen të tingjeria? Si s'bëhen për 5 minuta. Tingjeria që s'bëhen, kur bëhen groshet, i bëhen gjitha. Që që do t'i testojmë edhe këtu, që t'a shojnë edhe teleshikuesi tanë si përgatite. Unë fakt të umbinimet mjalt me soj, i këshën deshur zakonisht edhe në përreceta që shonë internet. Po, me reçel se kam provuar, dhe shka provuar me qënë se po thoni të dyja, konfirmoni të dyja që është shumë e mira, do të aprovojmë edhe në fund. Por me mishin e pulës në këtë rast. Ena inoxit na jep dorë që të gatuam edhe të pastrohet kollaj, të mos ngjisin, të marri atë ngjyrë në artë më shpejt. Është 6 liter dhe është vetëm 1000 watt. Ne përveç kavërdisjes që dorët 5 minuta, do të ambyllim me kapak për 10 minuta mishin e pulës dhe do t'jetë gjithë shka e gatuar. Pastaj do t'heqim kofshët dhe do t'lem vetëm lëngun që të trashet pak, që te kofshët t'a servirim pastaj me pak salcë. Kështu që gatuhet gjithë shka, do t'a lëm me kapak hapur, po, pasi të mbaron me kapak hapur. Më the pak më parë dhe unë pak e zenisa në hyrjet programit që do t'a sillesh në një ofert ndryshe këtë herë. Më speciale se herët e tjera. Më speciale se herët e tjera, po. Ka ardhur akoma me më shumë dhurata dhe bujarik të herë, sepse do të vi me një çmim akoma më të ullët se që patëm para disa ditësh. Unë do t'ja zbuloj pak më vonë, apo t'a zbulojmë që tani. Si të duash, Katerina. Apo t'i themi tani, e themi tani çmimin, themi dhe telefonin, se kuj djetë duke parë, mendojnë pak dhe me njëherë pa tjetër bëjnë telefonatën. Sa do të marim në të nxerën tani?
Atëherë 90.000 lekë të vjetra, është oferta fantastike për multikukerin, e cila vjen me zgarën këtu, që e shikoni të perimeve në avull, është kjo këtu. Që mund të zgjeni edhe perimet në avull për 2-3 minuta, me librin e recetave Shqip, manualin e përdorimit Shqip dhe garancin që ka të plot, si dhe pjesë këmbimi edhe mbas garancie, siguroni me blerën e një tenxhere. Pra për vetëm 9.000 lekë ose 90.000 lekë të vjetra, aktualisht e merrni LD Premium për një kohë të kufizuar që është deri në fund të shtatorit, apo? Pra deri ditën e fundit të shtatorit keni kohë që të merrni këtë tenxhere multicooker LD Premium. Në 069-944-24-25 ose në faqen e Instagramit, pa dyshim edhe aty mund porosisni. Ke hedhur vetëm ujin? Vetëm ujin, hodhëm 250 ml ujë, pra është masa minimale që kjo tenxhere do për të futur në punë, pra sepse nuk mund ta lëmë asnjëherë pa ujë, edhe sidomos Reçeli Kajsis që është ngjitës, le të themi, do lagështi, do një çik lagështi. Dhe tani ndërkohë që edhe uji thuajse po merr val, do të hedhim edhe Reçelin e Kajsis. Për të dhënë një përzierje që të bëhet ajo salca shumë e mirë dhe homogjene. Edhe do të hedhim edhe salcën e sojës. Ne sot kemi 4 lugë gjelle Reçel Kajsie dhe 3 lugë soj. 3 lugë gjelle salcë soje. Lugët jo me maja, po. Të Reçelit. Ja, do të japim një të përzierje. Tani, për atë kripën, duhet ta provojmë pak, por kam dyshime që dhe mund mos ja hedhim duke qenë se ka salcën e sojës. Po mund t'i hedhim? Po ja, provojmë një qik. Pak. Trazoj qik se shofun. Po. Soja gjithmon ka përmbajtje pakës kripe, kështu që normalisht edhe duhet patur kujdes të përdorimi i kripës në recetat të tila. Dhe o dalin kështu si të karamelizuara në ngjyrë. Po, o dalin sepse është dhe pjesa e sojës që ka atë ngjyrën dhe kajsia gjithashtu do dali... Mund të përdorim magi në këtë rast, magi pule për të shtuar në shtat pakës... Po, edhe mund të përdorim, për mund të përdorim, pa tjetër. Mund të përdorim magi në pulës, akoma dhe më mirë se ka erzat... Atëherë nuk do t'i hedhim krip, dhe janë erzat që i shkojnë shumë një shije aziatike. Sa më shumë erza, aq më mirë. Sepse në përfundim nuk duhet të dominoj ëmbëlsira. Është një soj që kur janë ca lloj frutat të thata të përzierke, që kanë edhe pak sheqer të karamelizuara dhe krip. Është fiks ajo shije që duhet të jetë në masën e sheqerit, raportit sheqer-krip. Ja. Shumë mirë. Pa, Katerina Samir, dëvajti mëndja. Faleminderit, të magi pulës. Komplimente. Gjithmonë. Që janë çupat që gatuajnë. Ja, ku e kemi dhe paketimin për të fiksuar. Mirë. Ajo që do të bëjmë tani, është që do t'i vendosim kapakun. Sigurojemi që valvula të jetë mbyllur, si që është rrit drejt pozicioni, dhe do t'a fikim nga programi sote, që e kishim tek soteja për kavërdisjen, e bëm 0 dhe do t'a qojmë të mishi për 10 minuta, jo 35, e 35 është shumë. Dhe do t'i apim start. Dhe në momentin që kjo do të bëj opcion, do të bëj sinjalin që kam baruar, do t'a lëm pak që t'i dali avulli automatikisht, pra. Besojnë e do t'jemi në pjesën e dytë ose qënë si ka do t'ashojmë. Po, pa tjetër. Ne do t'shojmë në këto moment edhe recetën me shkrim. Atëherë, për bërësit që na u deshën për një shije aziatike të pulës, mund t'jenë kofsha pulës në rastin konkret ose gjoksi i pulës, filetoja e pulës. Në këtë recet ju duhen 2 lugë gjelle vaj ulliri, 6 kofsha pule, 4 lugë gjelle Reçel Kajsie, 3 lugë gjelle salcë soje, 250 ml ujë dhe krip. Këta janë përbërësit, shijojeni sepse janë shumë pak përbërës, lehtësisht të gjithshëm, ato që ne i kemi thuaj se gjithmonë në shtëpi, o maksimumin do shta keni ndo një Reçel tjetër dhe do një të ndryshoni, merni atë të kajsis në market. Dhe është mëse e letë pra për të përgatitur. E përgatitja pastaj të LD Premium, natyrisht që shkurton kohën edhe thekson shijen e mirë të recetës. Dhe jo më kotë, Katerina, unë zgjedh që të vim këtu live edhe zonja Vjollca her pas her që e përdor të nxerën për të treguar cilësin e vërtet që kjo ka, dhe përveç kësaj në Instagramin e faqeve interesante ose edhe të gatuaj me gjeni receta me të nxerën apo stafat. Pra,
sepse ka shumë që e marrin manualin në Shqip, por gjithsesi duan një mbështetje, do me thënë një video, le të themi. Është ndryshe kur ke një video që ti e shikon edhe e përdor. Dhe ne për këtë arsye dhe e përdorim këtu live dhe se çfarë shtypim i themi të gjitha, që edhe të na ndiqnim, edhe ti kuptoni tamam ato ose si bëhen veprimet me këtë tenxhere. Kështu që nuk e di se ç'të bëjmë më shumë se kaq me LD Premium që është fantastik. Gatuan brenda kohës që ne jemi televizive kaq shpejt, edhe është vetëm 1000 watt, ju kurson shumë energji. Çdo gjë gatuhet shpejt dhe nuk harxhon. Dhe gjeni drekën të ngrohtë kur të vini në shtëpi. Po ju them edhe një herë numrin e telefonit 069-944-2425, sepse nga sot e deri në ditën e fundit të shtatorit, ju e përfitoni për vetëm 9000 lek këtë tenxhere, pra 90000 lek të vjetra. Thonë ndryshe. Kështu që nxitoni edhe përmes faqes Instagramit, mund të shkruani një mesazh edhe ju vjen porosia, mjafton të vendosni të dhënat tuaja. Mirë. Të mendosh, kaq e thjesht ishte si recetë. Pak minuta do edhe të tenxherja, ne nuk bëm thuajse asgjë që të lodheshim. Asgjë, vetëm tavolinën as nuk bëj. Ha, pra nuk na udesh të pastroni. Po, gati finum sa do ta pastrojmë. Jo, fare, jo, fare. Fino. Dhe ja ku jemi dhe me arsyen ton për të buzëqeshur me të gjitha produktet që i duhen shtëpisë, veçanërisht kuzhinës, mos ndryshoni, qëndroni tek Fino se do t'ju pëlqej shumë. Tani, do të shkojmë në publicitet, si thoni, të bëjmë një pauzë të vogël dhe kur të kthehemi kemi një ëmbëlsirë, ishte pancake. Pancake, po, për mëngjes, për pasdite, për darka. Apo ishte me gjizë, kështu që neutralizohet. Jo, tek tëmbla të hynë, po që gjiza jep atë më shumë protein. Do me thënë është hynë tek të shëndet. Gjiza për të pyllje ka bërë. Super. Dhe mund të shëshyre me qik mjaltë. Pa tjetër, me mjaltë, me reqel dhe atë po të doni, do të shojmë edhe atë pas pak.